Leila Grotski thotë se kishte menduar prej kohësh të pajisej me armë zjarri. Por sulmi Hamasit më 7 orë nga 20 komuniteteve izraelite dhe vrasja 1200 burrave, grave dhe fëmijëve bëri që ajo përfundimisht të merrte vendimin. The story is coming out of down south. Ngjarje të tmerrshme ndodhen në jug të vendit, por komunitetet që ishin të pajisura me armë, që kishin armë zjarri në shtëpi, ishin në gjendje të mbroheshin. Situata mund të kishte qenë më rënd nëse ato nuk do të kishin mbrojtur veten. Ajo po trajnohet për vetëmbrojtje në shkollën kundër terrorizmit Caliber 3. Ajo bleu për $1300 një revolve të modelit Mossberg MC2C dhe e pagoi $150 për kursin e trajnimit. Gjatë trajnimit, ajo mësoi ta përdorte armën dhe të gjuantin e shenjestër. Jakov Tueti u zhvendos në Izrael nga Franca dhe jeton në një lagje të Jeruzalemit pranë kufirit me qytetet palestineze të Bregut Perëndimor. Ai tha për Zërin e Amerikës se aplikoi për leje armë një javë pas sulmit të Hamasit, sepse kërkon të mbrojë dy fëmijët e tij të vegjël dhe gruan e tij. Kur pam se çfarë ndodhi më 7 orë, vendosëm që të jemi më të përgatitur dhe më të fort për çdo skenar tjetër. Gjithmonë kam menduar që të blej një armë zjarri. Shitjet e armëve dhe e trajnimi në shkollën Kaliber 3 janë rritur me 2000% që nga sulmi Hamasit, thotë themelusi i kompanisë Sharon Gat. Ai thotë se procedura e pajisjes me leje armësh është e rrept. They apply for the license. Then the ministry... Pas aplikimit, Ministria e Brendshme bën hetime për të kaluar në individve nëse kanë bërë krime, kanë lidhje me terroristët ose probleme mendore apo fizike. Nëse i plotësojnë kushtet, ata intervistohen dhe dërgohen tek shkolla jonë për t'i trajnuar. Train them. Ministri i Sigurisë Kombëtare të Izraelit, Itamar Ben-Gvir, i vije së ashpër, kohët e fundit i lehtësoi procedurat e pajisjes me armë dhe njoftoi formimin e ekipeve civile të reagimit të shpejtë. Rreth 250.000 izraelitë kanë aplikuar për leje armësh dhe vetëm 4 janë refuzuar, sipas gazetës Haaretz. Grupe për të drejtat e grave kanë ngritur shqetësimin se përhapja armëve mund të çojë në abuzimin e tyre në rastet e dhunës në familje. Fushata e ministrit Ben-Gvir për të armatosur ekipet e sigurisë civile është ndarë nga përpjekjet e tij për të rritur armatimin e kolonëve hebrejnë në Bregun Perëndimor. Që nga 7 tetori, kolonët hebrejnë kanë vrarë të paktën 9 palestinezë, sipas OKB-s dhe grupeve të drejtave të njerëzit. Madje edhe izraelitë që nuk jetojnë në vendbanimet e Bregut Perëndimor ose pranë kufirit me Gazën, thonë se janë të shqetësuar për sigurinë e tyre personale. I wouldn't say it made me feel powerful. Nuk do të thoja se më bën të ndihem më fuqishme, por më jep një ndjenjë të shtuar sigurie. E di që ushtria dhe forcat tona të sigurisë janë të maniqshme, por ato nuk mund të arrijnë në vendngjarje brenda një sekonde. Është rëndësishme që të kesh një farë masë kontrolli. Have that measure of control is important. Ngjarjet e 7 tetorit kanë traumatizuar shumë izraelitë, madje edhe ata që nuk u preken personalisht nga sulmet. Izraelitë thonë se do të bëjnë gjithçka të mundur për të siguruar që kjo të mos përsëritet.